Bashkia mbyllë në qytetin e Beratit gjasht dy qanët të trektimit e mbushës së bombulave të gazit, pasi trektimi ti përbën një rezik shmërit e lartë. Në këto pika nuk zbaton regullat e sigurimi teknik dhe mbobullat e gazit nuk janë të certifikuar dhe nuk kanë as një etiket kolaudimi. Kjo situatë bërë që inspektorat i bashkis të intensifikoj kontrolet në pikat e trektimi dhe mbushis e gazit. Pas kontrolet, rezultoj se nga 15 dyqane që bëjnë trektimi dhe mbushin e mbobullave, rreth gjysma e këtyre subjekteve që bëjnë transaksion të gazit përbën një rrezik serioz për jetën e banorëve. Këto pika jo vetëm që ndodhen në katet e para të pallateve ose afër pikave të karburantit, por përmbushin mbushjen e tyre përdoren disa pompa dore ose pompa elektrike as pak të sigurta. Shefja e zyrës së mjedisit në Bashkinë e Beratit, zonja Mirela Buhuri, pohoi se gjatë dy ditëve të fundit janë organizuar kontrole nga ana e inspektorëve të bashkisë. Në bazë të kontrollit ka rezultuar se mjaft dyqane nuk janë pajisur as me kontrollin e aktit teknik nga PMNZ-ja dhe as me autorizimin e dhënë nga pushteti vendor për ushtrimin e këtij aktiviteti. Pjesa më e madhe e zjarreve në rrethin e Beratit gjatë këtyre dy viteve të fundit ka pasur si shkak burim kryesor gazin. Rasti më tragjik ka qenë vdekja e dy motrave 15 dhe 5 vjeçare, të cilat u shkrumbuan nga flakët gjatë shpërthimit të bombës së gazit në banesën e tyre rreth një vit më parë, ndërkohë që pjesëtarët e tjerë të familjes u dogjën mjaft të rënd dhe janë ende të shpërfituar.